numri i madh i zyrtarëve policorë janë para gjykatës themelore në Ferizaj, pasi 6 të arrestuarit e djeshëm, të cilët dyshohen për vrasjen e policit Muhamet Lika, janë sjellur në gjykatë për t'u vendosur ose jo masa e paraburgimit. Përveç tyre është edhe një tjetër i arrestuar, i cili dje mbushi 18 vjet e i cili është i dyshuar i kryesor për vrasjen e rreshterit. Atij i është vendosur 1 muaj si masë e paraburgimit. Kuptojmë që dje në orët e para të mëngjesit në Kashanek u ndërmarr një operacion i policisë nga një numër i madh i forcave të njësisë speciale, me qëra u arrestuan 7 persona, e në mesin e atyre 7 personave janë Haki Bela, Rilind Murati, Vatan Çaka, Edmond Lika, Shkëlqim Kuka dhe Diamant Gashi, po ashtu edhe Rehan Bela. Kujtojmë që Rehan Bela është i dyshuar i kryesor për në rështerit të policisë Muhamet Lika, ku ngjarja ka ndodhur me 1 prill të këtij viti. Sipas dosjes së prokurorisë, gjithë ngjarja ka ndodhur për 47 sekonda. Në dosjen e siguruar nga insajderi thuhet se 6 personat e moshës madhore e kishin përcjellur rështerin e policisë nga vendi i punës, pra stacioni i policisë në Kaçanek deri tek banesa e tij. Kur ka hyrë në objektin e banesës, ai është përcjellur nga i mituri në atë kohë Rehan Bela, e me çast ai duke u ngjitur shkallëve, rështiri i policisë është qelluar me nga i mitur në atë kohë 17 vjeçari Rehan Bela. Me të vrarë policin, sipas dosjes së prokurorisë, ai është larguar me vrap nga vendi i ngjarjes në drejtim të lokalit Dugaxhinit, i cili ndodhet në Kaçanek, jo shumë metra larg, ku me çast është takuar me Rilind Muratin, edhe të dy janë larguar po ashtu edhe nga lokali me vrap. E nga pamjet e kamerave të sigurisë është dëgjuar ku Rilind Murati, të miturit, i është drejtuar me shprehjen bravo e ktash. Në një konferencë të mbajtur dje nga drejtori i policisë Gazmend Hoxha u tha që mes tjerash nga gjërat e sekuestruara është edhe një armë zyrtare, ku u tha që njëri nga të arrestuarit është edhe i biri i një zyrtari policor. Politit është sekuestruar me qëllim që të vazhdojnë hetimet. Në konferencë u bë ditur që disa nga të arrestuarit janë të involvuar edhe në rastin e djegjes së gjykatës së Kaçanikut, e cila ka ndodhur në mars të vitit 2024, ndërkaq nga hetimet e deri më tanishme thuhet që motivi i vrasjes është puna zyrtare e Likës. Kujtojmë që 18 vjeçari, i cili është arrestuar, ka qenë dënuar edhe me 2 vite burgim për veprën penale, edhe ndaj tij kishte pasur edhe urdhër arrest. Haki Bela dhe Rilind Murati janë ekspozuar disa herë në rrjetet sociale TikTok, ku ata kanë ligjëruar çështje të ndryshme mbi Islamin, madje në një profil të famshëm në rrjet social të ashtu quajtur Rinia Islame Kaçanek, Bela dhe Murati shihen teksa ligjërojnë për çështje fetare.